Një histori e dy viteve më parë. Rasti kujt do të gëzoj sot? Në studion e pagjurm familjarët, në zbulim të informacioneve, një muaj nga humbja e të riut nga fjeri, ngrem zërin mbi të tjera çështje, përballja me një konflikt të pasgjidhur, për këto dhe të tjera, na ndiqni sot në emisionin pagjurm në Report TV, ora 16:00.